Kryetari i Partisë Liris Ilir Meta ka zhvilluar këtë të martë një takim me nxënës të shkollës së mesme profesionale në Tiranë, Gjergj Sano, ku bëri thirrje të rinjve të mos largohen nga Shqipëria, duke u premtuar se Partia e Liris do të ndërmarrë politika për zhvillimin e tyre. Nuk mund t'i zvendësojmë ne të rinjtë tanë, t'i zvendësojmë juve me të rinjtë nga Bangladeshi. Sepse nuk mund të ketë Shqipëri europiane dhe nuk mund të ketë Shqipëri të traditave tona kombëtare pa ju. Dhe nuk mund t'i lini familjet tuaja këtu, prindrit tuaj këtu, që ju kanë rritur me kaq sakrifica, që ju mbështesin për t'u shkolluar, për t'u formuar, dhe ju mbështesin që t'u gëzojnë këtu. Jo, duke i quajtur njëri tjetrit në një foto. Për situatën ku ndodhet arsimi sot, sipas Metës, faji është i qeverisë Rama, pasi nuk janë ndërmarrë hapat e nevojshëm për investime që do të mbajnë të rinë në Shqipëri. Ai bëri një krahasim mes pagave të shqiptarëve në raport me banorët e shteteve të tjera të Ballkanit, duke theksuar se një prej faktorëve ndikues janë edhe rrugat e ulta që punonjësit marrin në vendin tonë. Për 1000 banor nga Serbia ikën 1. Pra në emigracion, nga Shqipëria ikin 12, 1 me 12 është raporti. Nga Malizi ikin 1, nga Shqipëria ikin 17. Nga Bosnia ikin 1, nga Shqipëria ikin 18. Nga Kosova ikin 1, nga Shqipëria ikin 4.5. Ndërkohë që ne jemi vendantari NATO-s, jemi 100 vjet shtet më konsoliduar se sa Kosova, dhe duhet ishim ne një shembull për ata, dhe jo të bëhet Kosova një shembull për ne. Këtu e ka tandisi Rilindja. Përse të ketë Kosova që e ka buxhetin sa gjysma e buxhetit tonë? Mes të tjera është kreu i Partisë së Lirisë sa se të gjitha aparat që grumbullohen nga veprimtari korruptive që sipas tij kryen nga veçeveria, shkojnë për interesat e oligarkëve, që fitojnë tendera e veprave publike dhe nuk investojnë në arsim apo zhvillime të vendit. Tu është edhe Monika që ka bërë me drona, e ka filmuar se si mashtrojnë ta. I vën ato kazanda ty të mbeturinave, i vën ngjyrë jeshile, thonë, ngjyrë verdh, ngjyrë kuqe, mashtruese komplet, edhe njerëzit plastike, jo plastike, i hedhim me idenë që kjo ndarje bëhet edhe atje në landfillin e Sharrës. Të gjitha ato vjen i merë kamioni, i fut në një vend, edhe i gropos atje, as ndarje, as diferencim, djegje, jo që jo. Po atëhere, që është kjo kompani offshore në Hollandë që duhet bënte incineratorin që merë lekët e prindërve tuaj? Ku shkojnë ato? Katrata ministra drejtorën burë për këtë punë. Tre pronarët me letrat të incineratorit janë kërkim ndërkombëtar. Pagesat vazhdojnë. Ka lekë për incineratorin që nuk ekzistonë? Sepse pagesat shkojnë për korrupsionin e Edi Ramës. Kryeministri Edi Rama prezantoi këtë të martë para përfaqësuesit të Bankës Botërore në Shqipëri Emanuel Salinas arritjet ekonomike të vendit tonë. Kreu i qeverisë tha se eksportet në Shqipëri në vitin 2022 kanë arritur shifrën rekord 4.1 miliard euro. Fal pikërisht punës dhe njerëzve të punës. Dhe fal konkretizimit të të gjithë atyre përpjekjeve që ne kemi bërë në mbështetje të sipërmarrjes dhe për të hapur rrugë të reja për njerëzit që prodhojnë dhe që eksportojnë. Eksportet bujqësore, vetëm eksportet bujqësore, janë rritur me 59% krahasuar me 2019 dhe kanë prekur shifrën rekord të gjysmë miliardi dollar. Përfaqësuesi i Bankës Botërore në Shqipëri, Emanuel Salinas, gjatë fjalës së tij tha se është shqetësuar largimi masiv të rinjve dhe se do angazhohet për të krijuar mundësi më të mira punësimi për qytetarët shqiptar. Jemi të shqetësuar për numrin e personave që largohen nga Shqipëria, por bashkë mendojmë se mund të krijojmë përmirësime të mbrojtjes sociale, shëndetësinë apo edhe për ndërtimin e spitaleve. Shtylla e tretë e strategjisë sonë përqendrohet tek rezistenca. Siç e dimë, jemi të përballur me shumë kriza dhe ne duam të punojmë për të rritur rezistencën, për të përballur me krizat e ardhshme. Çështja e emigracionit është komplekse, po pagat janë një pjesë e rëndësishme. Gjatë fjalës së tij, Rama kërkoi nga drejtësia e re që të nisë hetimin për Monika Kryemadhi nëse ka marrë para nga rusët në kompani offshore. Për kreun e qeverisë, kjo është një nga emergjencat kombëtare dhe ndërkombëtare.
për cilën kemi marrë në dispozicion 900 milion dolar, dhe të cilat do të shpërndahen si pas njësër pikash. Arsimi është baza e zhvillimit të çdo kombi, sa më arsimuar aq më shumë shanse ka që ekonomia e një vendi të rritet, të përparojë në drejtim të teknologjisë dhe inovacioneve, duke përmirësuar mirëqenien e qytetarëve të saj dhe duke garantuar një zhvillim të qëndrueshëm për gjeneratat. Por në Shqipëri, për fat të keq po bëhen hapa prapa. Të dhënat e Instat në një publikim të fundit, treguesit e mirëqenies së fëmijëve, adoleshentëve dhe të rinjve në Shqipëri, të dhënat mbi periudhën kohore 2017-2021, japin një situatë alarmante. Jo vetëm që numri të rinjve po vjen gjithmonë në rënje, në raport me peshën totale të popullsisë, por edhe ata të rinj që janë po regjistrohen më pak në arsimin bazë 9-vjeçar, që është i detyrueshëm. Të dhënat e Instat tregojnë se raporti neto i regjistrimit, i cili llogaritet vetëm për arsimin parauniversitar, ka ardhur në rënje të ndjeshme me 4.5% në vitin shkollor 2020-2021, në krahasim me 2017-2019. Ky raport tregon shkallën e mbulimit në një nivel të caktuar të arsimimit të fëmijëve, që i përkasin grup moshave zyrtare që korespondojnë me nivelin përkatës të arsimit. Për vitin 2021-2022, u regjistruan arsimin bazë 9-vjeçar 92% të nxënësve të grup moshës 6-14 vjeç, në krahasim me popullsinë përkatëse të grup moshës 6-14 vjeç, përkundrejt 96.5% në vitin shkollor 2017-2018. Rënja më e fortë është shënuar te femrat, nga 95.6% e tyre që u regjistruan arsimin bazë 9-vjeçar në 2017-ën, dhe kjo peshë zbriti në 89.5% në vitin 2021. Për meshkut rënja është edhe pak më e lehtë, nga 97.4% në 94.4% për të njëjtën periudhë. Ish presidenti amerikan Donald Trump pritet të dalë këtë të martë para një gjykate në Manhattan për shkak të padisë penale që ka pasuar hetimet për një pagesë që dyshohet t'ia ketë bërë ylli të pornografisë Stormy Daniels. Padia është një dokument gjyqësor, i cili përmban akuzat që janë miratuar nga një juri e madhe. Juria e madhe përbëhet prej një grupi njerëzish të cilët vendosin nëse prokurori ka të dhëna të mjaftueshme për të ndjekur dikë penalisht. Padia ngarkon zyrtarisht të panderin me krime dhe ofron bazë për ndjekje ligjore. Pas padis, i panderi njoftohet zyrtarisht për akuzat, e drejtë që ja garanton amendamenti 5 i Kushtetutës Amerikane. I panderi më pas mund të akuzohet zyrtarisht për akuzat që rëndojnë ndaj tij. Ndërkohë, zyrtarë për zbatim të ligjit sigurojnë shenjat e gishtërinjve të pandeurit dhe i bëjnë atij fotografitë që mbesin në arkivën e rastit. Leximi i akt padisë do të thotë që i panderi del para gjykatës për të dëgjuar akuzat dhe i jepet mundësia për të deklaruar nëse e konsideron veten fajtor apo të pafajshëm. Gjykatësi ose prokurori zakonisht e lexon padinë me zë të lartë. I panderi zakonisht përfaqësohet nga avokatët, sidomos në rastet e profilit të lartë, apo ato që mund të rezultojnë me burgosje. Nëse i panderi deklarohet i pafajshëm, gjyqtari zakonisht e pranon deklarimin dhe cakton seancën e radhës apo edhe datën e mundshme të gjyqit. Nëse një i panderi deklarohet fajtor, gjyqtari zakonisht cakton datën për t'i prezantuar masën ndëshkimore. Avokatët e Trumpit kanë thënë se ai do të deklarohet i pafajshëm. Avokatët e disa të pandehurve që deklarohen të pafajshëm mund të nisin negociatat me prokurorët për rezultatin e gjyqit, në rast të pranimit fajësisë, ashtu që t'i ikin procesi gjyqësor. Të pandehurit zakonisht deklarohen fajtor për disa dhe jo të gjitha akuzat me të cilat përballen. Lirimi me kusht. Gjyqtarët në gjykatën penale të New Yorkut kanë tre mundësi për lirim me kusht. Mund të vendosin për lirim me kusht, të marrin vendim që i panderi të lirohet pa kusht, apo të urdhërojnë dalimin e të pandehurit. Qëllimi i masës e lirimit me kusht në New York është që të sigurojë që i panderi kthehet në gjykatë, pa marrë parasysh rrezikun që i panderi mund të shkaktojë më shumë dëm. Në 2019, New Yorku i ka dhënë fund lirimit me pagesë për shumicën e rasteve që ngjajnë me ato të Trumpit. Gjyqi larg syve të publikut. Ekziston edhe një lloj tjetër urdhri që u ndalon avokatëve, palëve dhe dëshmitarëve të flasin publikisht lidhur me rastin. Urdhrat të tillë janë të shpeshtë në rastet penale. Diçka e tillë ndodh sidomos kur ekziston rreziku që dikush mund të bëjë deklarata që mund të nxisin dhunë, që mund të përshkruhen si kërcënim për prokurorët e dëshmitarët apo të dëmtojnë jurinë. Të pandehuri që thyen në urdhrin e gjyqit larg syve të publikut mund të dënohen në New York me një vit burgim. Nëse një urdhër i tillë merret për rastin e Trumpit,
Ai mund të apeloj vendimin, në arsyetimin se diçka e tillë minon amendamentin e parë për liri të shprehjes, teksa garon për të fituar nominimin për president në zgjedhjet e vitit 2024.